ka degraduar në ofendim debati mes Rozës dhe Meritonit, pasi ky e fundit e akuzoi banorin se ka mbajtur lojën e të tjerëve. Roza akuzoi Meritonin se shiti shokun, referuar raste me Romeon, të njëjtin që sipasi e ka bërë dhe me Vesën. Me ira tjetrit për intereso Meriton, me ziprita me të gjithë rastin, te Meritonu e ke konceptin të jesh lider, me ty e kam tek-tek, nuk e ke fjalorin tënd, në rregull, unë zari Romeo, seriozisht e ke, e kam të drejtën time ta mbrosh shokun që ti e trastove. O Meriton bëu burr, ta kam bërë ben, o njëri i paftyr, o njëri që prej pritat e dopta, merresh me lajme false, i nxjerr shokut, merresh me realitetin, ti e pa burrni komplet, je i pa besi, trastar me shokut, te trastar me Vesën, ishin fjalat e rënda të Rozës drejtuar Meritonit, ndërkohë që Meritoni u shpreh shokuar nga fjalori Rozës, tu i kujtuar se sërish është vajzë një artisti të njohur. Kujtojmë si një tjetër moment tekse po bisedonte me Ilisën, Meritoni e kishte i drejtuar Rozelatit duke i thënë që është dashuruar me të, por nuk e shpreh. Rrim mbyllë gojën ti se është marrë një zarfi zipra të gojën tënde. Ju përgjigj moderatorja, duke treguar se një gjë e tillë nuk është e vërtetë. Ndërsa Meritoni e thon bëj Rozën duke thënë se ajo duhet të mësojë të flasë më mirë, sepse është vajzë aktorës Rita Lati dhe është rritur me artiste. Roza në fillim të këtij edicioni të tretë të Big Brother VIP Albania është presë me Meritonin ka një raport të mirë shoqëror dhe jashtë shtëpisë, por si duket ky spektakël po teston raporte shoqërore, pasi edhe misia mes moderatorit kosovar dhe Romeo Veshaj është prishur.